Oh, Arsen. Brother, mu shni qeka. Danke. A thuj përshëndetje të tu. King je, falim derit. A jenë kamenit si jo, në Prishtin jam. Big boss. Vaz e Maslav. Sorry, abër maksimal pëngle. Në du menç? Abër... Sh alles anders dinna, als das es losën is. Ma i forti je. Falim derit, daj qe. Ma e mirë për duke si ja. Su felizaj. Shumë. Nejna, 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 nejna. Zvrnë dhe nga. Na ofë dhe rgjetës ku të me gjetë zupa. Përshëndet nga Kaçanike. Lanë me lë duvesh, një më nganë Big Brother. Një me do thoshen që veç ku më fjetë. Ashtë për di. Së gjenë më finale këse danke, bro. Falim derit. Po Albani Djaçova, po ajë se shë. Shëja, shëja. Së po qyre të bigu po t'ju. Zdi që është ka banë qaj vlau janë. A po jenë të Albani mi thonë jenë se ta qova? Ftisen? Paj me gjesë të guka. Ta thamë bashkë me jetë, ashtë jaj me gjesë. Mungën shumë. Qa më bu njerës, qështo më bu punë? Njerë, cili u konë momente maj mirë për juve, ose momente që keni kesh mas shumëte. Këmë rëdzu. Me kofe. Allaj sa dhe me kofe, ku më rëshit. Kesh të umyt. Kena bo zona në ndryshëm me Munikin. Edhe që e u konë fani. Qështë ka? Po mës halu, halu.
Alles wat ik zei kan nu in Prime hebben zin. Bist denn das schon? Bist von Luzern gegangen? Po, Luzern. Aber du mal. Schock, Jena. Oder kommt so ein Lehrer nach Lui? Er kennt euch nicht mehr. Ja, mir jute. Po, da ein Moment, wo man schon mich bucke. Schon mich bucke, Roman. Respekt für dich. Se vien Turgus. Kim Arnze? Në Prishtinë jam njerës, si jo në Zicër. O, falim dhe ere qo. Sheva. Po kishë bo marë në i herë, po, pëse jo? Ku të konë latë, shko? Bro. Qështë të konë? Ku e ki kam i? Ni. Dallo. Unë do të me hi live, bro. Do të me hi live dhe ma qënë e njëherë. Po t'i këshyre? Varë të këshnel? Veç pa, bro. Për shëndet, ja. Së shënë ka t'ni? Si e shëfë kanë nda zikë, net. Ku të kemi o kënë. O, falim deret për tren. Njerës, s'ka nevoj me qua. Sa buku, sa bura? Okej. Duhaj që vërgë. Apart.